nderuari kryetar i Vushtrisë Bajram Ulaku, nderuari kryetar i Partisë Zoti Kajtazi, të nderuar gjithë të pranishëm antar, simpatizant të Partisë Demokratike të Kosovës, nderuari zëvendës kryeministër Huçi, ministër dhe tash ambasador Zoti Shala, të ndërruar struktura drejtuesit Partisë Demokratike të Kosovës dhe e këtu në Vushtri, qili drejtues kryetarte në ndekve, seksioneve, të ndërruar afarist, përfaqësues të shoqërisë civile, të medjave, përfaqësues të shoqatave të luftës, të partive tjera politike, pra të ndërruar gjithë ju të pranishëm, lejoni që në emrin tim personal të Partisë Demokratike të Kosovës të ju uroj 12 vjetorin e themelimit të Partisë Demokratike të Kosovës këtu në Vushtri. Urime dhe gëzuar të gjithëve. Të nderuar pranishëm, ju faleminderit për organizimin duar madhështor të kësaj ditëlindje të Partisë Demokratike të Kosovës, dega në Vushtri. Kjo ditëlindje është një premtim për fitore dhe për suksese. Dhe theksoj edhe kryetari Ulaku, kemi të arritrat e mëdha, por duhet bëjmë edhe më tepër. Para se gjithash, ne këto suksese kemi arritur bashkarisht, duke realizuar atë që kemi premtuar edhe për Vushtrin. Unë kisha kënaqësinë që t'ju takoja se cilin juve tash veç e veç, të shtrëngoj duart me se cilin prej jush, me respektin me të lartë, e tani për të dëgjuar dhe njëri tjetrin. Jemi sonte të këtu në këtë përvjetor të suksesit, në këtë përvjetor të fitoreve të Partisë Demokratike të Kosovës, kaluan 12 vite të themelimit të PDK-së, 12 vite të punës e përbashkët. Unë ju falenderoj se cili për juve veç e veç, që kemi pasur mundësi të zhvillojmë fushat kudo në qytet dhe fshat të Vushtrisë. Dhe i falenderoj se cilin juve veç e veç, familje tuaja dhe gjithë qytetarët e Vushtrisë për besimin që kanë treguar fuqishëm në Partinë Demokratike të Kosovës, dhe sot Vushtria është bërë një nga bastionet më të fuqishme të Partisë Demokratike të Kosovës. Faleminderit shumë. Partia Demokratike të Kosovës është bërë bastion edhe këtu në Vushtri, pikrisht nga puna juaj, puna për bashket, nga uniteti qëndrushëm dhe nga qeverisja e mirë. Ne kemi pasur tri objektiva, vene Kosovës të lirë, pastaj edhe të pavarur. Dy synimet tonë e kemi realizuar. Ne, para 12 vitesh, themeluam Partinë Demokratike të Kosovës, kur i krijuam si vend, si popull, kushtet dhe rrethonat për formimin e partive politike për të funksionuar për marrjen e pushtetit. Unë ju falenderoj se sonte këtu takova gjenerata të ndryshme të rezistencës sonë kombëtare. Të viteve 68, 81, 89, 90, të rezistencës e padyqëshmërisë qytetare 90, 98, ju veteran, përfaqësues të familjes të dëshmorëve, invalidëve të luftës, që zhvilluat luftë heroike për të ardhur dhe krijuar realitetin e Kosovës së lirë dhe për të filluar ndërtimin e demokracisë, sepse pa liri nuk ishte mundësi për të ndërtuar demokracinë. E fituam lirinë,
filluar me ndërtu partit politike, me ndërtu demokraci, dhe atëherë ne themeluam Partin Demokratike të Kosovës për të hygares demokratike, për marrjen e pushtetit dhe për qeverisur vendin. Edhe atëherë kur ne nuk dolëm të paret, ne treguam zotësi dhe vum standardin edhe për parti tjera politike, atë sjelljes së përgjithshme, kur kemi pasur parasysh gjithmonë interesat e vendit shtetërore dhe gjithë shtetarëve mbi interesa e ngushta partijake. Edhe në kohë kur ne ishim në opozitë, ne vazhduam të investojmë fuqishëm për realizimin e aspiratave gjithë popullore për bërjen e Kosovës shteti pavarur dhe sovran. Ne morëm pjesë në procesin e Vienës dhe arritëm që bashkarisht me të tjerët të përmbyllim atë proces bashkarisht. Dhe sigurisht, pas një punë të madhe dhe prezentimit të vizionit tonë, kudo në qytetet e Kosovës dhe fshatra, në shtëpi dhe të çdo qytetar, arritëm që në vitin 2007 të fitojmë zgjedhjet nacionale dhe lokale në shumicën e komunave të Kosovës, apo e fituam në nivel nacional të Kosovës. Dhe ndodhi mrekullia atë cilën ne kemi premtuar, se me fitoren e Partisë Demokratike të Kosovës, Kosova do të bëhet shtet. Me themelimin e qeverisë, në fillim të janarit, për vetëm 5 javë pas formimit të qeverisë, ne Kosovën e shpatëm të pavarur dhe sovrane me 7.000 shkurt 2008. Kryse suksesi për bashkët që spektrit politik, ishte suksesi shtetit tonë, ishte suksesi qytetarëve tanë, ishte suksesi bashkëpunimit e institucioneve tona me partnerët tanë ndërkombëtarë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Sot, vendi ynë është i konsoliduar dhe po fuqizohet çdo ditë e më tepër të ndëruar të pranishëm që na keni ndëruar sonte me pjesëmarrjen tuaj. Dhe ju sonte dhe çdo qytetar i Kosovës duhet të ndihet mirë dhe krenar për të jetuar në Kosovën e pavarur në një vend me perspektivë të sigurt euroatlantike. Ju, si degë e Partisë Demokratike të Kosovës, që i keni te kaluar kornizat e ngushta partijake, keni pasur sukseset e mëdha. Dhe unë, si kryetari Partisë Demokratike të Kosovës dhe kryeministri Kosovës, krenohem me qeverisjen e mbushtri, krenohem me Partinë Demokratike të Kosovës, krenohem me qytetarët e mbushtrisë. Ju faleminderit për besimin tuaj. Para se gjithash, zionit të falenderoj kryetarin Mulaku dhe ekipin e tij për punën e tij të palashme, të qeverisjes së mirë, të sundimit të ligjit, por edhe realizimit të plot të projekteve që ka prezentuar para qytetarëve edhe në qytet, por edhe në fshatra. Juve ju kujtohet shumë mirë vetëm para 4 vitesh se cila ka qenë gjendja e rrugëve në komunën e Vushtrisë dhe cila ajo gjendje sot. Unë do shta nuk mund të bëj krahasime me kilometra, por jo mi bindu se nga viti 25 deri në 99 dhe në 2007 nuk e në realizum atë për kilometra asfalt se sa për 3 vite gjysmë të qeverisë e Zotit Mulaku. Falenderoj kryetarin Mulaku për konfirmimin e kësaj. Këtij argumenti shumë fuqishëm, sepse ka ndryshuar edhe fshatrat edhe qytetet. Gjithashtu, kemi vazhduar me ndërtimin e shkollave të reja, ambulantëve, rrugëve, kanalizimeve, ujësjellësave, dhe në të njëjtën kohë e di se prangë juaj e vazhdueshme ka qenë ujë. Të gjithë kanë premtuar, askush s'ka realizuar. Të gjithë e kanë përmendur dhe të gjithë lideret politik e kanë dëgjuar si shqetësim prej juve. E kemi premtuar edhe ne dhe kemi filluar realizimin e projektit të fabrikës e përpunimit të ujit që juve do t'ju zgjidhë problemin e ujit të pijes njëherë e përgjithmonë.
Unë ditë me pari që asë bashku me kryetarin Mulako dhe ekipin e ti dhe vizituam punimet, janë duke shkuar me intensitet të planifikuar dhe unë ju siguroj dhe garantoj se gjitha mjetet e nevojshme për përmbylljen e këtij projekti do të realizohen prej qeverisë e Kosovës dhe mekanizmave ndërkombëtare. Edhe mbështetja ndërkombëtare që është rezultat i qeverisës mirë të komunës së Ushtrisë, të Zotit Mulaku dhe ekipës së tij, sepse edhe ndërkombëtarët investojnë aty ku ka qeverisje të mirë dhe jo aty ku nuk ka qeverisje të mirë. Dhe të njëjtën kohë, dëshiroj të ju potencoj të nderuar të pranishëm se ne do të vazhdojmë për kushtimet e përbashkëta, angazhimet e përbashkëta në realizimin e vizionit tonë për të ardhmen evropiane të Kosovës. Kaluam 12 vite së bashku, 12 vite të punës, 12 vite të suksesit, 12 vite të krenaris. Nuk janë pak, por unë e theksoj sante para jush këtu, se nga sante është fillimi i ri, edhe për Partinë Demokratike të Kosovës, dega në Vushtri, për sukseset të reja, për fitore të reja. Ne sot po e fuqizojmë shtetin tonë. Kosova sot është pjesë e Bankës Botërore dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar. Kosova në të ardhmen e afërt do të jetë pjesë e mekanizmave gjithë ndërkombëtar. Natyrisht kemi pasur dhe kemi dhe do të kemi edhe në të ardhmen sfida cilat duhet i të kalojmë bashkarisht. Një nga këto sfida ka qenë të ndëruar pranishëm edhe për ju atje që përboni biseda me një i tjetërin, Beriu i Mitrovicës. Ajo ka qenë një sfide madhe për të gjithë, për gjithë spektrin politik dhe shtetin e Kosovës, që është toleruar për 12 vitet e tëra që ndojnë gjera që ishe në kundështi me ligjin, me pushtetutën e Kosovës dhe me dokumentin artisarit, por dhe me rezolutën 1224. Prandaj, ne me 25 korik, shteti Kosovës, qeveria Kosovës, mori vendimin e domosdoshëm, vendimin sovran, vendimin e drejt, për verën e kontrol të territorit e Kosovës dhe dërgimin e doganjerëve dhe policit Kosovës në pikat kufitare 1 dhe 31. E theksoj këtu, vendimi ka qenë i drejt, i domosdoshëm, i konsultuar dhe i mbështetur prej gjithë faktorëve që duhet konsultuar dhe që na duhet mbështetja. Prandaj, nuk do të ketë rikthim prapa, doganjerët dhe policët e Kosovës do të jenë aty një herë dhe për gjithë mund derisa të integrohen në Bashkimin Evropian, ne do të kemi qendrën evropiane në rajon pa kufi. Edhe njëherë, për atë gjithë juve, familje Zyberi, juve të gjithëve, gjithë qytetarëve të Ushtrisë, gjithë qytetarëve të Kosovës, shprehin ngushëllimet me sinqerta, me krenarinë më të madhe, për rendin heroike të heroit Enver Zyberi, në mbrojtjen e integritetin territorial të Republikës së Kosovës. Në të shiroj të potencoj atë të cilën e kom teksuar në vizitën time të familja Zyberi, se rënja e Enverit ka qenë një rënje në kryet e detyres shtetërore, të mbrojtjes e kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës, në mbrojtjet e shtetit Kosovës dhe sakrifica ti, gjoku i ti, rënje ti, do tjetë udhërëfyës në angazhimet tonët e metutjeshme dhe edhe në veri do të ketë rëndë dhe ligjë, do të ketë demokraci, do të ketë zgjedhje të lira, do të ketë leadership legjitim, do të ketë investime socioekonomike e do të ketë ballafaqim me drejtsinë të gjithë atyre kriminalëve të strukturave paralele, ilegale dhe kriminale. Nuk do të mund të ikin përgjithsisht ata që e ndrojnë policin e Ndër Zyberi dhe ata që do të qenë pikë doganore të Republikës së Kosovës. Ani e di se shumë kush nga ju, apo të gjithë nga ju, jeni të padurushëm dhe kërkoni
zgjidhje shpejt të problemeve që janë edhe atje. Jam ma jetur edhe se ju që ky problem të zgjidhet sa ma shpejt. Por problemet që janë krijuar për 12 vite nuk mund të zgjidhen edhe për 12 orë apo vetëm për 3 muaj. E potencoj, rikthim prapa nuk do të ketë. Me 25 korrik, jo të gjithë e admiruan vendimin tonë. Por, e theksoj dhe njëherë, ne ishëm të konsultuar dhe të mbështetur nga faktorët dhe miqë tanë që duhej konsultuar dhe që na duhej mbështetja. Nëse me 25 korrik, disa hezituan dhe theksuan se ishte veprim dhe vendimin i anshëm, sot edhe ata skeptik janë me ne, dhe sot qeveria Kosovës është bashku me UNDEX-in, me KFOR-in, me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërsa ata që mbajnë peng qytetarët e veri, ato struktura ilegale dhe kriminale dhe ata që imponojnë barikada janë të vetmuar dhe i pret drejtësia, tjeni të bindur. Ne do të vazhdojmë me punën më të madhe, me të gjithë. Do më falendroj gjithë spektrin politik, për mbështetje në veçanti për veriu në Mitrovicës, për integrimet evropiane dhe reformat zgjedhore në të ardhme. Gjithë spektrin politik kosovar. Ani pse disa e ndo njëherë në parlamentet dhe të projë, por mos jam shini për të madhe, por ata që do të duaj me përkra vendimet e qeverisë i kanë përkra edhe pse jenë opozitë. Do në mendoj se kjo një kulturë e mirë dhe e lartë, shtetë formuese në Kosovë. Ata që duhet mi përkra integrimet evropiane i përkrajnë. Dhe synimi i tretë, pra Liria, Bre Kosovës shtetë, tani është ndërtimi i Kosovës evropiane. Rritja e mirëqenjes sociale të qytetarëve. E këto gjëra ne mund t'i bëjmë vetëm bashkarisht, të gjithë pa dallime partijake. A një pse, ne mendojmë dhe besojmë se gjëra t'i bëjmë më së miri si Parti Demokratike Kosovës. E pse punë më së miri bëjmë ne si Parti Demokratike Kosovës, shembulli më i mirë është puna e mirë dhe jashtëzakonshme në vushtre e kryetarit Molaku dhe ekipes e ti me mbështetjen tuaj. Unë ju falendroj se cilit për juve veç e veç për mbështetjen për Partitë Demokratike të Kosovës, për punën tuaj ekipore dhe hapat e domosdoshëm të reformave që i keni bërë. Investimet në vushtri vetëm sa do të rritën, në asnjë rrethon nuk do të zvoglohen. Ne i dim hallet tuaja, shqetësimet e qytetarëve të vushtrisë dhe do të jemi pranë tyre dhe me ta. Do të bëjmë punë edhe tjera të çmueshme. Ju e dini se një vit më parë të ndëruar gjithë e pranishëm, kur ne premtuam së bashku me kryetarin Molaku, deputetet e ndëruar, me ekipën time si shumë bashkarisht, kur premtuam rritjen e pagave për punëtorët e arsimit për 50%, për punëtorët e shëndetësisë 30% dhe punëtorët për shërbysi civil 30%, për policët e Kosovës 20%, për gjithë pjestarët e FSK-s 30%, për familjet e dëshmorë dhe invalidët e luftës 30%, për zjarfiksit 50%, disa skeptik, mosum ke shkrupton nëse ka partive tjera dhe falimdej që kini ordo nga kini ndëruar, po e jemi në me vetë manifestin partia dhe në duhet të lasin nga të rrë, dhe në për partijë që në të rrëtikë të Kosovës, sepse krejt nuk kategorijën gjitha partive dhe mësusit nuk jenë nërsimtar, nuk jenë vetëm partijës demokratike, asë policët, asë pjesëtarët e FSK-s, apo shërbysit civil, apo punëtorë, shëndetësorë, familjet e dëshmorëve, apo invalidët e luftërës, apo zjarfiksit, jenë gjitha partive, jenë kategorijët vetë ndëruara të shëqërisë kosovare. Pra, kur ne premtuam rritjen e pagave, kishte skeptik që nuk besoni. Kishte skeptik apo të pa ditur, më të them lirisht që nga përqeshme. Kishte edhe të ditë që thoni që është një premtim bosh, që nuk mund të realizohet,
dhe ai premtim ndëruar të pranishëm, shumë të respektuar, kushton të hiq me pak se 85 milion nga buxheti i Republikës e Kosovës. Në një herë, dhe përmërimin e qeveris në morën bendim për implementimin e këtij premtimi. Ne filluam implementimin dhe ndihem mirë dhe shumë krenar që sot gjitha këto kategori marrin paga me premtimin e realizuar pra pagat e rritura. Pastaj, zërat se tash pagat për i marrin, po u prishëm me fondi monetar ndërkombëtar dhe kjo përna kushton. Edhe me fondi ndërkombëtar, fondi monetar ndërkombëtar i rregulluam raportet, nuk ka qenë edhe lehtë, po argumentet tona ka qenë shumë të fuqishme, se ne nuk mund të lejonim që dhe me tutje punëtorët kosovar të jetoni me ndihma sociale, jo me pagat e dinjitetshme. Kanë ardhur edhe në zyren time, ndërkombëtar, kanë kërkuar nga unë që të rritën pagat për 3-4%, dhe përgjigja ime ka qenë shumë e qartë, do të rritën pagat për sot 3-4%, ne kur të arrim standardin tuaj evropian, prandaj, kemi rritur pagat, kemi ndërkuar raportet mirën me fondin monetar ndërkombëtar, dhe e potencoj sante këtu se pagat e budorëve kosovarë në të armen do të jenë të standardit të vendeve të bashkimit evropian, sepse edhe ne jemi evropian dhe meritojmë jetë të gjithëshme. Kur të reguluam me fondin monetar ndërkombëtar, dhe në tash nuk kemi pare për autostradë. Ndërsa unë juftoj gjithë juve, se 38 km rrugë të autostradës më moderne në rajon përmbyllen me 12 nëntor dhe ceremonia e inaugurimit është pra me 12 nëntor dhe i ftoj gjithë që keni mundësi me ardhë të rëmëni tuaj të rëmëni të rëmëni e gëzimit e një projekti e rëmëpjar që e përmbyllen prak me kohën e përmëtuar. Edhe këtë projekti e realizuam dhe vetëm për vitin ashtë për të vazhduar prej Ferrandë drejtim të Prishtinës, kemi ndarë nga buxheti Kosovës 296 milion euro për të lidhë pra kufirin Vërmic, Mërdar, Vërmic, Prizren, Ferran, Ordat, Komoran, drejtim të Prishtinës, e që të delitu në EPC. Naturisht se këto projekte nuk kanë qenë të lehta për të realizuar, por kanë qenë të domosdoshme. Prandaj, jemi Parti Demokratike e Kosovës, Partia Vullnetit Qytetarëve, Partia Shumicës e Qytetarëve, Partia Shtetë Formuese e Zhvillimit, Parti Moderne, natyrisht do të vazhdojmë me reformat të thella edhe brenda partisë, por ne do të vazhdojmë që të punojmë, kemë kursisht një shumë unike, që të punojmë edhe për qytetin e Voshtrisë edhe me tepër, këtë 12 vjetori Partisë Demokratike të Kosovës, Partinë Demokratike të Kosovës se gjenë në pozicion të fuqishëm, të konsoliduar, të organizuar mirë, partinë me masovike, dhe ju them si qërisht, çdo mbrëmje jem ka dy takime të Partisë Demokratike të Kosovës, është një mbështetje fuqishme, jo vetëm nga antarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike të Kosovës, por nga përfaqësuesit të shoqërisë civile, komunitetit afarist, të medjave, të njerëzve të partive tjera që kanë qenë të papërcaktuar, të njerëzve me ndikim publik, të autoriteteve intelektuale, prandaj ne do të vazhdojmë me këmbullsin më të madhe për realizimin e projektit për Kosovën evropiane, dhe unë kam besim se ne do të dimë edhe me tutje gjërat i vëmë me mirë, me shpejt, njërë me cilësore dhe guxim shumë se të tjere, por naturisht edhe bashkarisht me të tjere. Urime, suksese, punë të mbarë dhe gëzuar të gjithëve. Ju faleminderit shumë.